Avdi pash ma ka dal, mos e thuj dy herat fjall, se për dine për imam dë bën shqit kjaj e zezanon. Dë bën shqit kjaj pa e gjel ty nana, se shqiptar ka djelm fizana që për mbretët troje dë veta, nuk u dhimbët gjaja si jeta. Këta mat part janë fusht mejdanit, këta mat rept janë bal dushmanit, marrë vedit kur si lam, pak sulm krye pa o pangan kam. Zdruëm më ram dër pretë thyshme, zdruëm më sy kalatë rëmyshme, e ka do që di bjerë shqiptari, shkon rufeja të ndez zhari, pushke besë pse na laj pari. Por s'ke faj jo, se zani zia i ka dalë që serdhë pasha të qeli, se edhe të hujve sot shqiptari, qiri im kam do të ri qyqari, si punu e nes na ka i pari. Por për i lam në tashto fjallë, në vranin, që unë jam të dalë, cubat kënjazit me t'jan dalë, veç ti lipi unë 20 vetë, 20 vetë për djen të leqit që të desin ku të zatesin, e po ta bëbesën e Zotit se pau djegun flak dhe barotit, s'ka më lëshua për gjallë vranina. Njëm bas një po i bijen pazarit, si e jëren që i prej t'i varit në gjitët zi të rëthore dhe tona, për me shkrepën do kahë të vona, edhe kapën ma të breke buone, ku një lundër u rështun, dhe në të lundër të gjithë kur zunë edhe nisë ashtë për sire, tu i qa valen për liqe, tu i qa valen ka vranina, ti o zëtë ku në janë quë, mbathë e zdafë si kanë qilue, e kanë rokun armet shqiptare, një të lëtine gjeverdare, një të dëbardat në zabre shana, e kanë njit një të tagana, e kanë vunja të calina, se qushtim ka marë vranina. Një shtutur, për derë t'ka ushës, djelmët e osës rajnë dojt fushës. Shoqi shoqin nuk po e pritka, por se cili vrat po ngit ka thuesët parit që do të veka, pet ku të sohët do t'ju preka, e jo ma se po i pet deka. Djelmët e osës një shtungasin, veç me cuba si mund t'hasin. Si kërset vranine shkret, sot që i bijen shqiptar të letë, vrap të i nga poshtë e për pjetë, thua se kambëve u kanë vun fletë. Krisi pushka, atëherë batare, krisi lëtin në gjëvërdare, edhe u shtoj duh me breshanes, me u dridhë fëmijan zemërt nanës, e pse trimin trim si të hase, e në lokë zanash si të kërsase, si të kërsa spushtorë dhe la rralë pas gjakë se mujnë me uda. A ke pa ndoj herë për seri, se si kur të bjerës kyfteri hikin pullat në përkaquba, një shtu atë bot hikën atë cuba, hikën cubat por si shizjeta kusht e posht, kusht kah për pjeta. Kua ka osjat kërmë gilën, që si adaj kun karaj filën, ndështë asot për i dhimbët jeta rrim mëshef të ndërshkore mbreta. Nuk ashtë mëshef, jo, kërnë zagoria. Kërnë zagoria, re, mizoria, cubit në shpind, por si bisha, i ulqua kërni në përplisha. Në përplisha bregutujtë më karanfilin të të gjujtë. Më të të gjujtë veç për anë, gjallë me dorë do të me zanë. Kurë, ja be që në të fushore, oso kuka i rëfe mizore, ka po këtheta sajta më shpi me dy robe dhe me dhijë. Oso në kërni të jepadi si mara dhe botira, që halas kisht prej almikun, ka na i qonë të rëpë qërikun, fil për gjysë tham kjetu e prej, por jetë gja, cubi kisht le, se ta ganë dërmjet jashiti dhe deken më të epriti. Kur ta ganat janë zatet, fort shungloj vranine shkretë, edhe u këputëm dy përmjedisi, si të kin kem dy kram dhe lisi. Po valosja, ku do t'jetë?
Oso kuka moskamet në gjebahane kazatet, kazatet në atë kul barotit, ku ka bajem një në zotit, se për gjallë nuk ka me të shu, shok të vet për paj pagu, 30 vrame 10 shitu. Kur pa shjau se push ka meni, si ka vau, si ka liqeni, e se mbet kish oso kuka më tjertë vram për jashtë sa kesuka, në gjebahane u tur më atër, 100 vet kërcyn kun pulazit, matë përmëndëm ka trimnia, që në gjitëm i frëngjia, por ka gjobën shpia e thyme, krisi osja dë botë që ulanit dhe në setin, i vojt i zani, a, kadal! Nikol dhe avzoti, pse këtu i thonë osa baroti, se s'ke pa shqiptarë me sy, se djekë vetën edhe ty, edhe zjarë i dha baroti ta man fali qofshim zotit. Kur ka dhanin zjarë barotit, se qash dridhë vranin e shkret, se qash tjedhë kula për pjet, qepra tjekla gure trena, kambe trupën krahe krena, hi e ty me flake shkindia, shiden dhiri i hot duhia. Eni, eni, mori shkina, eni, eni, te vranina mlili vetë në shpate pru, e kortarte djemë dhe tu. Edhe imsoni fmit masodit, mos lakmojnë tokës kasriotit, pse u bjen shtrend që besa e zotit. Sa i gjaku që oso kuka, sot ka derdhë gato suka, si për mbret, si për dhejt pareve vlon, se vlon në dhejt shqiptarve. Pra pa u djegun flak hak zotit që oso kuka, në kull barotit, s'ka me rafi si shqiptarit, në thojt pangishëm të gospodarit. Ose zvet manej ka than, nja manet jam tu talan, ritma djalin djal bujar, të më dalë burë, burë shqiptar, të mbahet tri me kuvendar, me qëndru për kanun të vetë, me luftu për atë me bretë.